Kandidati e Partisë Demokratike në Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, prezantoi programin në lagjen 16 të qytetit. Duma tha se në 8 vite, Durrësi ka mbetur në vend, dhe pas 21 qeshorit do të ndryshohet faqja e tij. Përmbytet Durrësi, thot ai, po për 2 orë stabilizohet gjendja. Dal, kanë kaluar 8 vjet të qytetit pa stabilizim, me kaos, me varfri, të cilat në asnjë mënyrë nuk do t'i pranojmë më dhe nga 21 qershori do ndryshojmë faqen. Kandidati e djathtë vuri theksin edhe tek strehimi dhe mandatin e ardhshëm, Bashkia e Durrësit do të ndërtojë 500 banesa sociale, çka do të jetë një zgjidhje e shpejtë për qindra familje që presin ndihmën e bashkisë. 15.000 vende pune në fund 4 vite. 15.000 vende pune që do të thotë luftë frontale ndaj papunësisë dhe varfërisë. Janë 5.000 aplikime për strehim. Dhe në 8 vite u propozuan 340 banesa. Në 8 vite u realizuan 120 dhe me këtë ritëm duhet një 50 mandate për të kap ato që janë kërkesat e sotme. Banesat sociale do të zgjidhen duke përdorur një pjesë të madhe të pronave të bashkisë për zgjidhjen e problemit strehimit. Çka do të thotë që në fund mandatit ne do të kemi më së fundmi 500 banesa sociale. Me banorët e kësaj lagje, Duma foli edhe për rivitalizimin urban të zonave të banimit, duke përcaktuar edhe standardet e duhura të investimeve në infrastrukturë. Ajo foli më tej se do të jepet zgjidhje mungesës e parkimit në zonat e ngarkuara, si në zonën e plazhit, në qytet dhe në Curila. Po ashtu, bashkia do të menaxhojë krejt ndryshe pastrimin dhe mbetjet në qytet. Por rikonstruksioni duhet jetë të standard. Standard me ndriçim, standard me stol, standard me gjelbrim. Po nuk qek shumë, kjo nuk është investim, kjo nuk është rrugë. Dhe po nuk qek shtu, atëre nuk kemi bërë asgjë përveç se kemi çuar dëm edhe të investimin e parë. Sot, edhe në mandatin e tret, nuk propozohet asgjë për pastërtinë e qytetit. Thuhet prap landfill, që nuk është gjë tjetër përveç se një fush me mbeturina, që digjen atje, zgjidhja madhe me mbetjet është standardi që do vëm rregull. Rregulli është, në çdo 150 metra do të kemi 3 kosha plerash me 3 ngjyra. 3 kosha plerash me 3 ngjyra ku do ndajmë plastikën, nga letra, nga qelqi. Sot do të fillojmë të shkojmë drejt programeve të punësimit. Çfarë do të thotë? Ulja e taksave për të gjitha bizneset. Me 30% do të ulim të gjitha taksat. Do kemi 3 pika parkimi vertikal që në zonën e plazhit, në zonën e Curilave dhe në zonën e atje ku ndalon sot stacioni autobusave, do të jetë një lehtësim i parkimit publik.